Në futboll, kur thua demollari, ka thënë tëra. Kështu që Sule është kënaqësia ime, kam përshtypjen që është kënaqësia ime më e madhe se jotja, që po i dorëzoj këtë dekorat të mjeshtrit të madh. Titullin mjeshtri i madh të cilin i akordoi presidenti i Republikës Zoti Ilir Meta Suleman Demollarit, është një vlerësim zyrtar që i kish munguar, atij që në karrierën sportive thyse nuk i ka munguar asgjë. Në kohën tonë funksiononin ato klasat sportive dhe të gjithë trajnerët ose specialistët në atë kohë i hidhshin syt ke klasat sportive. Ka qenë viti 1979 kur unë kam marrë atë që quaj bazën e parë materiale ke ekipi Dinamos. Por tentativa e tij për të regjistruar në shkollën e mesme të mjeshtrisë sportive, si për ironi të fatit dështoi. Si rrjedhosh zhvilloi gjimnazin e përgjithshëm që Malstafa. Ndërkohë që pas përfundimit të shkollës 8 vjeçare dhe mullari kish filluar aktivizimin me ekipet zinxhire të Dinamos, vite që treguan potencialin e tij për të vazhduar shkollën e lartë, Institutin e Sporteve Vojo Kushi. Sukseset sportive u kurorëzuan shumë shpejt me Dinamon, nga mesi i viteve 80 deri në fillimin e viteve 90, duke koleksionuar dy tituj kampion, dy kupa të Shqipërisë dhe një Superkup në vitin 90. Rënia e regjimit shkatroi edhe futbollin vendase, për këtë arsye Suleman Demollari pati fatin të ishte ndër lojtarët e parë që të luanin jashtë Shqipërisë, duke kaluar nga Dinamo e Tiranës tek Dinamo e Bukureshtit. Atje jo vetëm që arriti të shpallej kampion që në vitin e parë kur ai shkoi, por për dy vite radhazi Demollari ishte edhe golashënuesi më i mirë i kampionatit rumun. Ai vazhdon të punojë në FSHF, me shpresën se ndoshta në një moment Shqipërisë do t'i vijë një talent i për masave të Suleman Demollarit.